Kriza e stërgjatur politike për plasjet me partit, krahas asaj që ka ndikuar negativisht në ekonominë e vendit, ka rritur dukshëm edhe numrin e familjeve që jetojnë në kushtet të vështira për një jetë normale, të cilat familje në shekullin 21 jetojnë pa kushtet elementare për jetë, pa ujë dhe pa energji elektrike. Një ndër këto familje është edhe familja Alić nga Tetova, e cila jeton në një varfëri të skajshme, brenda një shtëpize të vjetër dhe pa kushte elementare për një jetë normale. Sikur të mos mjaftonin varfëria, mungesa e ujit, energjia elektrike, buka, krye familjarja, Hane, Alić dhe vajza e saj Fatimeja janë të sëmura nga tumori. Zonja Hane ka haruar vetveten dhe kushtet e vështira në të cilat jeton, e vetmja gjë që ajo kërkon është operoj dhe shëroj vajzën e saj. Andaj ajo apelon deri tek të gjithë njerëzit human që varësisht mundësive që kanë t'i dalin në ndim. Këtë thotë se këm rejt me tumor, prap ka një gjengje për operacion, që shta unë jom me tumor pankreas, unë jom vet si thëjnë nan, pa më kapi edhe si sot më të kërë që këta kur kemë poplavat që të gjonja të vladi jem, pa i kom qëllo këto jetimat me sajtet mija, si kom mujtë, pi halkive, pi qëtë, minimi e 300, a mundët jetosh, unë e du të më dimojnë diqka për caltën, ama buke kraj, qëfar të jese, një ndim pi kuzhinës e marë, edhe atë se fugi e vladë, që? Bukën, gjie mare, vlatë, që kuar. Se kom nevoj, qëloni, këto janë këtë për operaci. Këtë janë për operaci për Fatimen. E kom një kutaj me hapa. A i ka bo 20 vjetë, une e kom rretë për të voglimit. Falimin dhe rom të vekohës, edhe njërzit që janë. Halis musliman, sot kajnë mundësajnë të nëbimajnë. Skajnë, e hamdulla, Allah i ndimafte dhe atinve. Të gjithata njërës human, bamirës dhe shoqata humanitare që kanë mundësi të ndihmojnë zonjën Hane për të shëruar vajzën e saj Fatimen, me qëllim që edhe ajo t'i gëzohet jetës, le të lajmërohen në numrin e saj të telefonit 070 540 024.